Mirë, sot në orën 17 nis sesioni i ri parlamentar, ndërsa pikërisht për shkak të kaosit të krijuar sesionin e kaluar, peng kanë mbetur edhe disa nisma ligjore që kërkojnë botimin, marrjen e votave, pra të 84 vota. Ne do të lidhemi pikërisht me gazetarin e A2 CNN Fiorella Beleshi për mësuar trejat më të fundit. Përshëndes Fiorella edhe njëherë. Ndërkohë sesioni i ri parlamentar do të nis pikërisht me një fjalë hapse të presidentit Begaj, një fjalim për para ligjvënësve. Ka qenë vetë kreu i shtetit Bajram Begaj, i cili ka kërkuar kryetarës së parlamentit që të jetë fizikisht në sallën plenare, në këtë seancë të cila do të qelë edhe sesionin e ri parlamentar, për të mbajtur një fjalë, për të drejtuar mazhërancës dhe opozitës, për shkak të situatës të cilës gjendet sot politika shqiptare, ku kriza e fund të muajve të 2023-shit është vendosur dhe në këtë fillim vitit të 2024-s. Por ajo se çfarë duhet të thënë, socialistët janë njohur me këtë vendim të kreut të shtetit që në mëngjes e ku krye parlamentarja Zoja Nikolla i ka njoftuar deputetet socialist për këtë kërkesë të Bajram Begajt, ndërkohë demokratët e kanë marrë vesh vetëm nga mediat lajmin se zoti Begaj do të jetë, paktën kështu kanë deklaruar, si që do të jetë në parlament për të mbajtur një fjalë. Nëse do të jetë mundur që fjala hapse e këtij sesioni edhe fjala e presidentit Begaj do të bëhet e mundur në sallën plenare, kjo mbetet për të parë. Ajo se çfarë ka ndodhur ndryshe nga hapjet e sesioneve të tjera është presidenti nuk ka qenë vetë fizikisht, por me anë të një letre i është drejtuar kryetarës së parlamentit, e cila e ka lexuar përpara deputetëve në një sesion, në një seancë, duhet të themi simbolike, e cila nuk ka asgjë në rend të ditë përveç se mirë se ardhen dhe për të filluar dhe këtë sesion të ri politik. Pikërisht këtë fjalim përpara ligjvënësve nga ana e presidentit Begaj e ka cilësuar si provokim kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Kreu i grupit parlamentar zoti Bardhi tha që jam njohur nga media dhe nuk jam njoftuar nga kuvendi dhe as nga presidenca, e cili për të cilën edhe vetë kishte marrë një vendim kreu i shtetit, gjithashtu ishte njoftuar edhe kryetar e institucionit të parlamentit Zoja Nikolla e për të qenë të pranishëm. Sipas Gazmend Bardhit, ardhja e presidentit të Republikës për të mbajtur fjalë në seancë plenare është një provokim dhe madje i ka bërë thirrje kreu të shtetit që të mos kishte përdoret nga ana mazhërancës. Pasi vetë Bardhi, edhe pas mbledhjes së grupit parlamentar javën e shkuar, tregoi që ne kemi vendosur, të paktën Partia Demokratike ka vendosur që edhe në sesionin hapës, edhe në seancën e gjelbër do të protestojnë, çka do të thotë që nuk do kemi një seancë normale dhe nuk do të lejojnë që të mund të ketë fjalë në këtë seancë hapëse, dhe për këtë arsye, sipas zotit Bardhi, mund të ketë mënyra të tjera për të ushtruar të drejtën e tij kushtetuese Bajram Begaj, por nuk është kjo seanca. Por deri më tani nuk ka asnjë ndryshim nga vendimi i presidentit të Republikës, së paktën gjitha burimet nga presidenca, i cili i qëndron vendimit të tij për të shkuar në këtë seancë plenare. Nëse do të flas apo jo, kjo mbetet për të parë se sa e mundur do të jetë edhe nga sjellja e opozitës. Përpara fillimit të sesionit të ri parlamentar ka pasur sot paradite edhe një mbledhje të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Cili ka qenë mesazhi i kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste Bledi Çuçi përballë deputetëve socialistë? Në mungesë të krye socialistit Edi Rama, të gjitha mesazhet i ka përcjell kreu i grupit parlamentar zoti Bledi Çuçi, i cili ka kërkuar deputetëve socialistë që të mos mungojë asnjë në seancë, pasi duhet të miratohen edhe dekretet e presidentit të Bajram Begaj për sa përket ndryshimeve qeveritare. Një tjetër mesazh i cili dhe një tjetër udhëzim i cili ju është dhënë deputetëve socialistë ka të bëjë me faktin që çdo qëndrim i opozitës do të duhet të dënohet nga parlamenti për sa i përket edhe në sjellje të mazhërancës. Çka do thotë që rregulloria e re sipas Bledi Çuçi do të disiplinoj punën në parlament dhe punimet e parlamentit, jo vetëm të seancave, por edhe të komisioneve parlamentare, edhe madje ju ka thënë në mbledhjen e grupit me dyert të mbyllura që sjellja e tyre do të jetë si projeksioni sjelljes që do bëj opozita në parlament, por nuk do të shkelen dhe nuk do të lejojnë asnjëherë që të shkelet rregulloria apo edhe ligji. Nga ana tjetër, socialistët janë të vendosur që për sa i përket edhe kërkesave
të opozite, sidomos për komisionet hetimore, që të vijojnë dhe të qëndrojnë faktit që ndryshimin që kanë bërë për liqit e komisionet hetimore nuk duhet të pësojnë një ndryshim, pavarësisht se kemi një kërkes nga ana e grupit parlamentar të Partisë Demokratike drejt presidentit që ta kthej për rishqyrtim këtë ligj në parlament, por socialistët dhe majoranca me në krye zotin Rama janë të palëkundur përse për këtë tip vendimi dhe tashmë ata janë të hapur për të pranuar kërkesat, por nuk është dakord Partia Demokratike, pasi sipas tyre me ndryshimin që janë bërë në ligjin për komisionet hetimore, seancat mund të zhvillohen të mbyllura dhe nuk është ky qëllimi politik i opozitës kundrejt majorancës. Sot në fakt ka dhe dy ngjarje të tjera në parlament, ndryshimet në qeveri apo dekretimi i ministrave të rinj si dhe marrja e mandatit të deputetit nga Plaren Ndreca. Cila është agjenda e ditës sotme? Kemi 4 dekrete nga ana e presidentit, ku kemi 2 ministra të ri, i cili është Blendi Gonçi, i cili do drejtojë dhe ministrin më të re, Ministria për Ekonominë, Inovacionin dhe Kulturën, dhe nga ana tjetër sot partitë është dekretuar dhe emri tjetër i përcjell nga ana e kryeministrit, një ndryshim që e bëri vetëm pak ditë më parë, kryeministri Rama për të shtuar një tjetër ministri kabinetit të tij qeveritar që ka të bëjë me Adeja Pirderin, e cila do të jetë ministre shteti, ministre pa portofol për administratën publike dhe antikorrupsionin. Ndërkohë kemi edhe 2 dekretet të tjera, e njëra është për ristrukturimin e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë, ku sektori ekonomisë i ka kaluar ministri të ri Zotit Gonxha, dhe nga ana tjetër dekreti për largimin përfundimisht nga kabineti qeveritar të Zotit Rama ish ministrës së Kulturës zonin Elva Margariti. Ndërkohë, një tjetër lajm pozitiv duhet të themi për majorancën, ka të bëjë që tashmë Partia Socialiste në parlament do të ketë 75 vota zyrtarisht. Pasi mandatin e cili e la për shkak se ndodhet në Arati ish deputeti socialist Arben Ametaj, e ka marrë tashmë Plaren Ndreca, një mandat e cila nuk u pranua nga Dallëndyshe Bice, e cila ishte në rall sipas listës zyrtare të Partisë Socialiste dhe më pas sipas listës zyrtare në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për shkak të votave që kanë marrë, u refuzua nga Zonja Bici dhe u mor tashmë nga Plaren Ndreca. Vetëm pak para seancës plenare do të mblidhet edhe Këshilli i Mandatave, thjesht një procedurë parlamentare që më pas jepet mundësia atij që të betohet në parlament të marrë zyrtarisht mandatin e deputetit. Kam edhe një pyetje të fundit, Fiorella, në pritje të sesionit të ri parlamentar që fillon në orën 17:00, interesant është fakti se kemi edhe reagime nga Bashkimi Evropian, por edhe ambasada gjermane. Situata interesante duhet të themi në këtë fillim viti përsa i përket klimës politike, pavarësisht se kemi një krizë ende në parlament ku majorancat opozita nuk kanë gjetur ende gjuhën e dakordësisë. Nga një anë kemi deklarata të kryeministit Rama që të paktën flet bën presion kundërshtarit të tij politik se disa ligje apo reforma zgjedhore mund ta bëj edhe me konsensus aritmetik, çka do të thotë që mund ta bëj edhe pa konsensus politik, por thjesht duke gjetur votat nga ana e opozitës. Tashmë kemi një reagim, duhet të themi kjo është reagimi i dytë, i pari për këtë fillim viti, por i dytë që nga kriza politike që nga tetori, kur opozita po ka protestuar në parlament dhe nuk ka lejuar zhvillimin normal të seancave plenare, ku deklarojnë të paktën nga ana e ambasadës së Bashkimit Evropian këtu në Tiranë me ambasadorin e ri Silvio Gonzato, i cili ka deklaruar që për sa i përket të gjitha projektligjave, të gjitha ligjeve të cilat e çojnë përpara vendin ton drejt integrimit evropian, të gjitha palët duhet të bëjnë dhe të gjitha forcat politike duhet të bashkëpunojnë për ligjet e integrimit. Por nga ana tjetër kemi edhe nga ambasada gjermane, e cila duhet të themi që është aktive, ka qenë aktive edhe me takime jo publike mes si Partisë Socialiste gjithashtu dhe Partisë Demokratike për shkak të kësaj krize, ku në nisje të këtij sesioni politik ka deklaruar që parlamenti duhet të jetë një forum ku idet, ku të gjitha idet duhet të lexohen dhe duhet të funksionohen nëpërmjet të gjithë shanses konstruktive dhe duhet të kemi të gjitha palet ku parlamentin ta bëjnë një institucion serioz dhe besoj, thot ai, të paktën ambasadori gjerman, që parlamenti do të jetë përgjegjës për sa i përket këtij viti politik, por kjo mbetet për të parë si do lexoj ashtu si majoranca ashtu edhe opozita mesazhet e ndërkombëtarëve pas takimeve të fundit që kanë zhvilluar me të gjithë diplomatët në vendin tonë. Ishim me gazetarin e Adysin, Fiorella Beleshi.